Tashmë po punon në mënyrë intensive, 12 orë, 18 orë. Vetëm një gjë që mos të afrohem, mund të ruajmë distancimin social. Shikoni pak mikrofonin se mos është duke u rënë. Ngriheni pak fare më sipër. Okej. Që të mos kemi. Atëherë, i nderuar, ta fillojmë pak, kam disa shifra këtu, nëse regjia do të më mundsonte me hartën fillimisht hartën e epidemisë, e cila sikurse e thash është zgjeruar, dhe më pas me kurbën. Kemi pamjet me qetësi shohim, por përpara se të kemi, pra kjo është, kemi një zgjerim të hartës. Pra geografia e kësaj dhe virusit, dhe më pas do të shohim dhe kurbën. Por përpara kësaj t'ju bëj një pyetje, si e keni përjetuar, zotin Brataj? Unë e kam pasur në studio dhe sinqerisht rastisht isha dje ke urgjenca qendrore për punë, për të diskutuar për numrat, për shifrat. Duam të verifikojmë situatën nga gjitha anët e mundshme, jo vetëm nga rastet e konfirmuara, por edhe duke parë telefonatat, si evoluojnë ato, dhe ishim me një kolegë atje, ai mungonte përkohësisht, na thonë është pak pa qef, dhe vetëm brenda gjysore doli lajmi në media. Detyruam ta verifikonim sepse do të shikojmë nëse ishte një fake news apo jo. Dhe në një farë mënyre pati një moment emocional, sepse u kuptua që edhe aty risku për të infektuar ishte i rëndësishëm dhe mund të godasi edhe leadershipin, çka do të kërkoj me që luat atje, njerëzit patën frikë në moment në parë? Do të them që jo, me përjashtime të ralla, unë kam vërej që në shëndetësi adaptohen relativisht më mirë, janë mësuar më shumë me stresin, me smundjen, infeksionin, pse jo dhe vdekjen e janë. Kërqo vdekjen, deri mos... Me gjithë se kemi pasur rasin në Itali, po uroj, e kuptoj, po ju nga dje në sot patët kohë, më kur them ju, i shqipëja patët kohë të bënit një, të pyesnit qofte dhe vetë personin, zotin Brataj, janë marrë personat, unë nuk jam në terren, si që thash është një departament tjetër, ne jemi backup, jemi mbështetje, për ta përpiqemi të ofrojmë njerëz, bëjmë takime. Si e mori, se kemi parasysh, kemi me drejtorin e urgjencës, i cili, nuk e di, dhe më thënë, pa kujdesi, në mjedisin e punës. Është vështirë, mundet të preket kushdo, mund të preket drejtori i spitalit, mund të preket shefi i urgjencës, mund preket ministri, është e pamundur. Ka komunikim, të gjitha masat të përpiqen me në maksimum. Kjo na çon te pyetja tjetër, te hetimi epidemiologjik. Jo domosdoshmërisht është e lidhur në këtë rast, virusi është shumë gjitës dhe mund përhapet. Ndonjëherë është e vështirë të identifikojnë gjithë kontaktet, por nëse ju e keni fjalën apo hetohet sa duhet, unë them që është duke bërë një punë e jashtëzakonshme në gjithë vendin. Do më marrë shkas nga zoti Brataj, duke pasur parasysh që ai nuk është në spital, do më thënë dhe nuk është ndoshta, nuk e di, se ndoshta kam gabim, nuk është... Jo, ai nuk është në spital, ai nuk punon në spital. Po, do më thënë, ai ka marrë nga personat që kanë transportuar të smur, do më thënë, kjo është gjithë historia, dhe pastaj mua natyrshëm më lind pyetjat dhe po ju pyes drejt për drejt që mos duket se po e bëj kështu, po i bie, domethënë në mënyrë të rthort. Si kryhet një hetim epidemiologjik? Duke marrë edhe nga rast dhe nga ky shkas konkret. Hetimi epidemiologjik konsiston në thelb në pyetjen e individit mbi përvojat e tij gjatë 2 javëve të kaluara. Pra ky është thelbi i hetimit epidemiologjik në këtë rast. Dhe në rasti konkret, ti je i sigurt që është duke u ndërmarr me personin fjalë, por dhe me persona të tjerë me cilët ai është në kontakt. Që nga si puna e vizës angleze, ku ke udhëtuar 2 vitet e fundit. Ka një ngjashmëri pra përpiqet të verifikohet aq sa është mundur brenda memorjes njerëzore dhe arsyes të gjithë pikat e mundshme të rrezikut. Gjithë personat që mund ta kenë shkaktuar këtë, apo dhe personat e tjerë cilët mund të jenë infektuar gjatë periudhës kur zoti Brataj ka qenë situash infektues. Çfarë është një hetues epidemiologjik? Çfarë profili duhet ketë? Ju e bët pyetjen interesante, pra kishte edhe një element përgjigjes brenda. Pra, një epidemiolog është dhe një hetues. Dhe në rastin e... Jo, e dini pse, më fal, ju pyes dhe, domethënë, sepse nga biseda që kujtoj që kam pasur me zotin Brataj, për shkak të fluksit të punës, personat që përgjigjeshin në numrin 127, përveç
16-17 mjekëve dhe 20 ca infermierëve ishin dhe persona që i kishte afektuar nga vendet të tjera dhe i kishte sjell, të cilët kishin atë templetin, pra atë modelin e gatshëm që bënin dhe mbushnin. Kështu që mund mos jetë detyrimisht një epidemiolog ai që bën pyetjet, prandaj po pyes se a ka ndonjë profil apo jo, domethënë dhe me shtimin e punës si e përballoni. Në këtë rast bëjmë fjalë për një personel trajnuar i cili luan rolin e triazhit. Është një term i ri, i cili ka filluar të qarkulloj bashkë me këtë epidemi. Triazhin, mjekësi, ka të bëjë me klasifikimin e shpejt të individëve për të marrë vendime mbi ta. Jo domosdoshmërisht kjo është punë e epidemiologut. Në thelb nuk është kjo puna. Këta zotëri që ju përmendët kanë një klasifikim, një standard, dhe ata padyshim jo në mënyrë robotike, po duke përdorur edhe sensin e masës, arsyen e shëndosh, marrin vendime mbi personat konkret. Nëse ky është një person i dyshuar, nëse është një rast thjesht i prekur nga paniku dhe kërkon informacion, nëse është një rast që s'ka lidhje me problemin, por është i rrezikuar nga një problem tjetër dhe ka nevojë për ndihmë. Pra ky është thelbi i triazhit. Pra ne klasifikojmë individët, sistemi për të ndihmuar procesin. Ndërkohë që një epidemiolog bën hetim të mirëfillt, njësoj si një hetues. Ai duhet të shkojë në vatër, të verifikojë, të pyesë njerëz. Pra është detyrimisht epidemiolog, hetuesi. Në thelb po. Mundet edhe profesionistë të tjerë të shnejt publik, por zakonisht një epidemiolog nuk merret me klinik, pra nuk ofron shërbim klinik për qytetarët. Ai detyrën e tij ka të merret me hetimin. Ata që merren me sëmundje infektive, në Shqipëri tashmë numërohen me gishtat e durve, merren edhe me vaksinimin, pra kryen edhe detyra të tjera, tetori mbushet me shumë punë. Por ka edhe persona të tjerë cilët nuk merren thjesht me ndërhyrjen në momentin e shpërtimeve epidemike, po merren edhe me hetime të mëdha. Pse kjo sëmundje po rritet në Shqipëri? Ose a është e vërtetë që kjo sëmundje po rritet? Pse vdekjet tu po shtohen? Dhe këto janë histori pastaj hetimi në kompjuter, në laborator, në një debat dhe në terren. Pra kemi hetuesin e terrenit, kemi dhe atë që bën makro. makro. Terrenit është ai klasiku, është epidemiologu klasik, sëmundje infektive. E fillojmë nga terreni dhe pastaj vim në studio. Dhe ka një shprehje për të ndihmuar diskutimin këtu, që epidemiologi mirë, në sensi klasik të fjalës, është ai që gris shumë këpucë. Pra duke nënkuptuar pikërisht. Kjo vlen dhe për gazetarët. Gazetarët që kanë ngrisur këpucë nga terreni dhe pastaj janë është, kështu që ta mbajmë në nivele serioze bisedër, se merdi mend diçka. Mirë, atëre çfarë pyet ky hetues i terrenit, ky epidemiolog i terrenit, në rastin e një hetimi epidemiologjik? Më thatë, në rastin e zotit Brataj, kontaktet e tjera. Në rasti konkret, bëhet fjalë për një infekcion respirator, ku sëmundja transmetohet nga njeriu tek njeriu. Ky është vektori bazë i qarkullimit të sëmundjes. Por ka shumë format ndryshme të shpërtimeve epidemike dhe transmetimit të infekcionit. Mund të ketë nga kafshët tek njerëzit, nga ushqimi, nga uji, dhe të gjitha këto kanë format caktuara ku duhet instinkti fillestar, të dyshosh çfarë po ndodh, fillojnë shenjat e sëmundjes dhe ndryshon rast pas rasti. Në rastin konkret për cilin po flasim, kryesisht konsiston në pyetjen e rastit. Dhe në tej pastaj të kontakteve ti. Po ka histori tjera ku ti nuk do të pyesësh vetëm personin, po ti do të pyesësh edhe ata që kanë ofruar ushqimin, ujësjellsin. Në rast se ka kafshë duhet të bashkëpunosh me veterinarin, të marrësh mostra, të punosh me laboratorin, të verifikosh, ndërtosh kurbat, ndërtosh tabela, të krahasosh riskje, etj. Në rastin konkret, në thelb është kontakti, është personi në fjalë dhe kontaktet rrethotullti. Okej. Domethënë se njerëzit mendojnë që kjo është vetëm historia këtë takoj, kës takoj, po kemi dhe raste ku kemi për shembull fjala pjesë salmonela, që me që thatë që do duhet të takoj pastaj veterinerin, do duhet të ka shumë format për hapjes sëmundjeve infektive. Në rastin konkret, pra duket pak më e thjeshtë. Problemi këtu është që sëmundja përhapet në një mënyrë më të vështirë, sepse nëse do të ishte një shpërthim me një burim të vetëm, do të kishim në të njëjtën kohë, në të njëjtën ditë, në të njëjtin vend, shumë të smur që janë ekspozuar ndaj një burimi të caktuar dhe mund të filloj të akuzoj uji, një dasëm, një funeral apo një grumbullim i natyrës tjetër. Në këtë rast
është më komplekse, pra duket më e thjeshtë, sepse këtë bësh vetëm me personin fjalë të prekur, por është më komplekse mënyra se si ai sjell, ai mund të ketë kontaktuar shumë njerëz, mund të merresh vetëm me kontaktet e ngushta të familjes tij, por ja keni zili Koreas së Jugut që ka atë aplikacionin që të tregon në moment kur një prekur nga koronavirusi. Ka shumë njerëz sot që ja kanë zili mënyrës organizimit të Koreas së Jugut. Pra ata ndërtuan një sistem perfekt dhe arritën sukses të jashtëzakonshëm në hetim testimin. Mund të ketë dhe faktorë të tjerë. Pra, kam parë një intervistë tek BBC të ministres jashtme të Koreas së Jugut, e cila në fakt tha që shumë vende ndoshta kanë të pamundur të aplikojnë këtë. Do e pyeta keni zili, se nuk po e them mund ta bënim ne tani mos. Unë doja të thosha këtë, që ka shumë vende të cilët po e përdorin si shembull ose të paktën në retorikën e tyre, në verbin e tyre, po i referohen Koreas së Jugut. OBSH-ja është duke u referuar 3-4 ditë të fundit, sot mëngjes, ju referua sërish, bashkë dhe Singaporit, por ende nuk ka shumë fakte shkencore që të kontrollojnë në mënyrë sistematike shkencore atë çka ka ndodhur në Korenë e Jugut, në Singapur, në Kinë, Itali, Francë, Spanjë etj. Me radhë. Pra ka shumë faktorë që ne quajmë konfundus, që mund të kenë ndërhyrë dhe nuk është thjesht dhe vetëm armata e individëve që ata vendosin disa salla dhe filluan të telefononin me shpejtësi, individët e smur, kontaktet e rrethorët tyre, testimin e shpejtë të gjithë këtyre rasteve të dyshuara dhe izolimin e tyre. Ju po më thoni që përveç faktorit njerëzor, epidemia është sjell ndryshe. Mundet, nuk përjashtë. Nuk ka ende fakte imunologjike apo si themi gjenetike që të na dëshmojnë që virusi është i ndryshëm. Laboratoret janë duke gërmuar, duke ndjekur, duke monitoruar, vazhdimisht zinxhiri gjenetik publikohet, shkëmbehet mes laboratoreve të ndryshme që punojnë këtë fushë, por deri tani nuk ka fakte, unë nuk di të ketë fakte që kanë ndryshuar. Megjithatë, sjellja e popullatave është e ndryshme, mund të ketë faktorë të tjerë. Megjithatë, shembulli korean, ju referuat me drejt, është mirë të diskutohet, nuk është histori suksesi. Do t'ju pyes patjetër dhe për shembullin e Koresë, mbetemi pak tek neve tek zgjerimi i gjeografisë. Pra, ç'po ndodh me epideminë, me atë që nisa në fillim, dhe tani ndoshta regjia do të na mundsonte pak edhe një herë hartën dhe kurbën e rritjes, vetëm për teleshikuesit, ndërkohë që unë duke pasur hartën, fillimisht hartën, ja pra kjo është harta, shohim se si kujtoj vetëm për teleshikuesit, në fillim kishim Tiranën, Durrësin, Kavajën, Fierin, dhe nga informacionet që kam dhe i kam të sakta, në momentin kur Fieri dolën raste në Fier, persona nga Fieri ndaloheshin të udhëtonin për të kaluar për në Vlorë, pra u përpoq të bëjë një lloj karantinimi gjeografik. Mirpo, pam që kjo nuk funksionoi dhe tani shohim pak dhe kurbën, ju lutem, grafikun. Te grafiku do doja të ndalesha pak, atëherë te grafiku, nderuar teleshikues, shikoni pak vetëm një detaj. Deri diku nga data 21, ja pra e kam këtu përpara dhe listën, deri në datë 21 kemi pasur një rritje që në biologji, në matematikë quhet një rritje lineare. Pra, rritet, por rritet ngadalë. Kjo është një rritje lineare, gati konstante, por rritje është përderisa përdoret fjala rritje. Pastaj kemi një rritje eksponenciale, thënë pak ndryshe, gati e menjëhershme. Pse? Sepse në rast se kemi deri në datë 21 mars 6, 6, 5, 4, kemi edhe 9 edhe 8, ditën e dytë kemi 10 raste, po pastaj duket sikur u stabilizuar, në datë 22 kemi 13, në datë 23 15, 19 23. Kjo është kurba. Atëherë për të dalluar lineare nga eksponenciale, në rastin e parë ritmi i rritjes nuk ndryshon, pra thelbi është ritmi i rritjes, në rastin eksponenciale ritmi i rritjes rritet. Pra ne kemi çdo ditë më shumë se ç'kishim më parë, ndërkohë që në rastin e parë kemi pothuajse po aq, pra shtesa është njësoj. Në studin e shteti publik ne shohim edhe kurba të tjera përveç kësaj. Pra kjo është një kurbë e rasteve kumulative, dhe kjo s'mund vit tjetër veçse duke u rritur, për rastet shtohen. Ne shohim edhe kurbën e rasteve të reja të shfaqura çdo ditë, cilës kam përshtypjen ju referuar diku më parë. Shohim kurbën sipas momentit të shfaqjes shenjave, momentit të mundshëm të infektimit, e krahasojmë me testimet, sa pozitiv dalin, kontaktet e tjera me radhë për të krijuar një përshtypje. Kurba e rasteve të reja çdo ditë është akoma më
më e fortë se kjo, më dramatike, më treguese, sepse një farë mënyre ka treguar ato luhatet e fillimit dhe tashmë në mënyrë qëndrueshme 4 ditë e fundit nuk ka më asnjë dyshim që rritja është e shpejtë, që mund ta përkthejmë me pandeminë, me termat e pandemisë, qarkullim intensiv i virusit popullatës shqiptare. Pra deri para 4 ditësh thoshim kishim një qarkullim qëndrueshëm virusit, faza e parë, pra 2-3 javë e parë, mënyrë klasike, po sillet mënyrë klasike si vendet e tjera. Por me shumë gjas, unë besoj ritmi i rritjes duhet të jetë më i kontrolluar. Numri i rasteve të shfaqura duhet të jetë më i ulët se sa i pritshmi në mungesë të masave. Për këtë mos kemi asnjë dyshim. Kjo është arsye që ne kemi të vështirë të parashikojmë se çfarë do të ndodhi. Pra, ne mund të parashikojmë që do të ketë një kurb, që do rritet, do arrijë kulm dhe pastaj do të bjerë. Mundet. Po se ku jemi në Por se çfarë lartësie do të ketë kjo kurb? Sa i gjatë do të jetë ajo? Të gjitha këta janë skenar të cilët ne i diskutojmë për të planifikuar strategjitë e mundshme, por është e vështirë. Pra janë forcat ndryshme tashmë. Përpjekja e virusit për të transmetuar kudo, popullata është jo imune. Është qarkullimi i virusit, apo janë të infektuar të fjetur, duke pasur parasysh që kanë hyrë mbi 100.000 shqiptarë nga Italia në momentin kur plasin në Itali, dhe ne s'kishin mbyllur ende kufit. Kjo jo për thënë që pse si mbyllën me tjera, se tek e fundit crescendo, pra gradualisht filluan të merren masa edhe në vendet tjera. Dhe sot, do më thënë, kritikat janë të përbotshme për masat e nga dalta që u morën nga lider, duke filluar që nga Macroni, duke filluar që nga Johnsoni, duke filluar që edhe Donald Trumpi. Do më thënë, nuk është se po vëm gishin tek liderit politikë, thjesht. Unë besoj që në Shqipëri masat janë marrë herët. Jo, absolutisht. Biles mund të ketë pas mes nesh që kanë hezituar, nëse janë më të shpejta se duhet, apo duhet të presim, të verifikojmë situatën dhe pastaj ndërhyjmë. Autoritetet në Shqipëri, unë besoj që kanë pas kuraja ndërhyjnë në kohë. Është e vërtet, siç thatë ju? Po mirë, se ne kemi dhe sistemin shëndetësor më të dobët se sa vendet e tjera, që mendojnë që mund ta përballojnë, dhe pastaj kur padyshim që ishte edhe situata në thonjza afatlume, hyrja e virusit në Shqipëri ishte pak më e vonshme, siç ka ndodhur përgjithsisht në vendet e tjera të Ballkanit dhe deri diku te Europës lindore. Pra epidemia ka filluar në perëndim të Europës. Pra mas Kinës, rastet u përhapën me shpejtësi të madhe kudo, por në Evropën perëndimore, si thua, moria e kontakteve me lindjen e largme ishte pakrahasueshme me Europën lindore. Dhe aty u mbollën rastet e para në janar, dallimet janë të vogla, unë besoj që nuk është më shumë se sa një javë, 10 ditë mes Italisë dhe vendeve tjera perëndimore, diku më shumë, diku më pak. Filluan të merrin masat sipas strategjisë të shkruar në letër, të inkurajuar nga OBSH-ja për distancimin social, të pa shoqëruar me masa drastike të natyrës rinin në shtëpi dhe nuk dini se gjobiteni, pra që quhet shtetërrethim, një farë mënyrë masa shtetërrethimit. Shtetërrethim është tani mbasor 18 shtetërrethim është. Po masat e fillimit ju kujtoni, kanë qenë larje duarve dhe përpiqur të shmangësh kontaktin brenda vullnetit tënd personal. U pa që këto ishin pamjaftueshme, Italia e para e verifikoi këtë, ne patëm mundësi ta shihnim këtë se ç'po ndodhte. Vendet e tjera perëndimore ishin pak më parë, ishin pak më mbrapa, nxorëm mësime. Të vinte pyetja, kush na e mbolli neve këtë që po korrim sot? Pra është zgjatimi i epidemisë italiane, kjo s'ka si dyshim. Pra kjo ka janë ata që kanë ardhur nga Italia, nga Greqia. Ata që thatë juve, ato i 100.000 persona në fund në gjysmën e dytë të shkurtit, këtu kanë mbjellë epideminë me shpejtësi. Dhe kjo është dukur me një gjatë hetimit epidemiologjik, cilit ju referuam në fillim, është parë që në 2 javët e para, pothuajse shumica dërmuese rasteve kishin lidhje me Italinë në një mënyrë apo në një tjetër. Dhe po të kujtoj siç më thatë vetëm pak minuta më parë, kur më thatë po të mos ishin marrë këto masa do ishin më keq. Pra, masat mund të thuhet që në një farë mënyre kanë të frenuar... Kanë frenuar pak, Po, fara këtu ka qenë, domethënë. Fara ka qenë, patjetër që fara ka qenë. Pra, fara ka hyrë, është mbjellë dhe ka filluar qarkullimi brenda mundësive. Atëherë ju nuk dini të më thoni nëse ky është piku. Jo, tani ka filluar rritja eksponenciale me drejt, do verifikojmë se do të vijojë, me gjas duket sikur është e qëndrueshme, do të varet nga aftësitë tona të verifikimit. Pyetje, ju në llogaritë tuaja nuk parashikoni momentin kur u mbyllën fluturimet me Italinë si pikën fundore nga duhet filloni për llogaritjen? Se në rast se ju thoni që këta janë, më është një farë mbjell nga ata që erdhën, sepse siç po dalin rastet me histori udhëtimi, erdhi djali nga Bergamo, infektoi 4 veta në Vlorë, iku prap, ishte asimptomatik etj, rastet e natyrës. Atëre nuk merrni pikë fillese në analizën tuaj, mbylljen e kufive? Siç u thash pak më parë, po jo mbylljen e kufive, ne marrim epidemiologët që po ndjekin këtë marrin shfaqjen e shenjave dhe
infektime në supozuar dhe kurba e shfaqjes shenjave është ndryshme nga kurba që ju paraqitet këtu. Është më e zhvendosur, është zhvendosur më para në kohë. Ka i kulm në datën 10, në datën 11 shfaqje shenja, ka pas një kulm aty. Nuk është shoqëruar më vonë, si thua, dhe unë besoj që ka pas një frenim disa ditor dhe tani ne po shohim një rritje e cila duhet këtë ndodhur, duhet këtë filluar të ndodhi para një jave, ajo çka po vërejmë ne sot. Por ne nuk themi rasti i parë është i datës 8, në datën 8 është verifikuar. Kur i kanë filluar shenjat atij, do të jetë data 26, kur është infektuar ai, me shumë gjasë është në Itali, është diku përpara. Pra epidemia e vazhdon zgjatet përtej kufive shtetëror, ligjeve, dekreteve, etc. Tani, ne përpiqemi është ajo kurba e famshme, që bëhet gjithandej për të menaxhuar burimet materiale dhe njerëzore, përpiqet mos rritet të ulet, ama rënja, domethënë ai harku pak a shumë njësoj do jetë, vetëm të përfundoj pak më vonë. Tani, vetëm mos kaloj atë pikën e saturimit, të kolapsimit sistemit. Kur mund të përfundoj ose të shohim rënje? Se ju më thatë që nuk dini të thoni nëse është piku dhe sa mund të jetë piku, me drejt. Po, jo, atëherë thash, ky padyshim nuk është piku. Nuk është piku. Ky është fillimi i rritjes. Fillimi i rritjes. Se ku do shkojë rritja nuk piku, në opinionin tim personal, me gjas do të ndodhi diku në maj. Por është një nga skenarët. Unë e quaj realist, ka disa skenar. Nëse nuk do të ishin këto masa, piku mund ndodhte në prill. Por do të ishte shumë lart. Dhe do kishim kolapsuar sistemin. Me shumë gjas. Do mbaronte le të themi epidemia në për korridore. Do mbaronte epidemia më herët? Në thonjza kurba e parë, vala e epidemisë do duke sikur do mbaronte më herët, por do të kishte ende raste të tjera. Por në një farë mënyrë do të infektoheshin më shumë njerëz në një kohë më të shkurtër. Tani do të infektohen njerëzit në një kohë pak më të gjatë dhe biles për ta vijuar këtë, edhe pse me gjas epidemia kjo valë do të ketë zbutjen e vet nga maj, shpresoj nga fundi majit, ende nuk e di mirë, qershor, thonë disa. Ai sërish do të vazhdoj të qarkulloj në verë, jo me këtë shpejtësi, për arsye se do të bjeri aftësia e tij për të transmetuar, derisa t'i arrijë qëllimit që i ka vënë vetes për të infektuar rreth 60% të popullatës shqiptare. Kur do të krijohet imuniteti tufës e tjerë. Por do të ndodhi ngadalë, sistemi do të ketë aftësi për të marrë me një. Në Kinë, në Hubei, u zgjat 3 muaj, 2 javë e 4 ditë. 3 muaj, 2 javë e 4 ditë, në rast se ne, ju kur e filloni llogarinë nga shkurti, kur ju shfaqen shenjat zotërisë, pacientit 0, shkurt, mars, prill, ose fund shkurti dhe maj dhe domethënë, kështu që ju jeni për të llogaria kineze ne dalim atje. Një pyetje. S'është vetëm llogaria kineze, ka dhe shumë histori, ka dhe shumë, si thua, modele të tjerë përdorur për infeksione pandemike respiratore. Ka një kurb ngjashme, ka një prirje të ngjashme. Unë personalisht jam bazuar më shumë ke modelet që kemi përdorur në 2009 për gripin pandemik. Të famshëm gripin e derit. Gripin e derit, po anjin e njëshin. Edhe ai kalkuloi që do të zgjaste rreth 2 muaj piku. E kemi zgjatur pak 3 muaj për arsye të masave këtu. Histori. Megjithatë, ai ishte shumë më pak ngjitës. Këtu e kemi shumë më tepër ngjitës. Pra një farë mënyrë balancohen masat me ngjitshmërinë për të arritur pa aty. Por mos ta harrojmë që edhe në Kinë nuk është mbyllur. Kinezët vazhdojnë të përgatiten për virusin që mund të qarkullojë, do të rikthehet, etj. Pra ata e dinë që pjesa më e madhe e popullatës është e pambrojtur ende nga ky virus. Ju më thoni që do ata blejnë ventilator, përgatiten për kite, absolutisht që po. Vazhdojnë. Po mirë, ju më thoni që kjo do merr virusi do bëjt vetëm do prek 60-70% popullsisë. Po, mesatarisht 60% bazuar në parametrat kinezë. Po mirë, për pikërisht pra te parametrat kinezë. Në rast se në Kinë kemi 81.102, edhe një dysh. Ata nuk po deklarojnë në rastet e. Wuhani ka 11 milion banor. S'më rezulton, në rast se marim atë historinë që thoni ju, mjekët specialistët, që për çdo rast evidentuar kemi 5 raste tjera
që mund t'jenë... Po, varet nga vendi, po, me gjas, po. Të edhe 1102 shumëzim për 5... Jo, po nuk është zgjidhur, pikërisht të po insistoj. Prandaj do më thënë nuk më del 67% e kinezëve të Wuhanit të prekur nga virusi. Çfarë ndodh me infeksionet tilla respiratore? Pra të kalojnë në formë vale dhe prekin ato që mund të prekin dhe pastaj ka një prirje për të transmetuar në mënyrë të ashtu endemike në popullat. Pra ato qarkullojnë duke prekur vazhdimisht persona të rinj, për sa kohë që u shfaqet mundësia për të prekur ato. Por do të na vinë në një formë të zbutur, si janë një në njëshi? Si e parashikoni? Kjo është hipoteza tjetër. Kjo është një çështje tjetër. E kam vështirë të jap një gjykim personal, por nga sa kam lexuar, do të ketë një prirje, ky infeksion që në të ardhmen, afatmesme, mund të shndërrohet në një agent të rëndësishëm të rrufës stinore në Shqipëri. Ndoshta duke pasi njerëzit kanë filluar ta kenë njohur atë imunitetin njerëzor i shqiptarëve apo i europianëve ta kenë njohur atë në forma të ndryshme. Por ne e kemi humbur me aftësinë për ta ndjekur me kaq intensitet në media, por laboratorët do të vazhdojnë ta kapin atë, siç kapin koronaviruset e tjerë që qarkullojnë në Shqipëri, por nuk bëjnë dëme. Pra problemi i madh është pjesa paraprake dhe ndoshta në një valë dytë. Mëtej ky do të bëj dëme, sërish do të bëj dëme, sërish mund të vrasë njerëz, sërish do të shkaktoj ndoshta edhe pneumoni kronike. Sa e ka thyesën e vdekshmërisë në Shqipëri? Apo janë të pamjaftueshme shifrat për ta nxjerrë? Janë të pamjaftueshme, është e varur nga shumë faktorë, është e varur spari nga fakti që ne ndodhemi në një moment shumë dinamik dhe unë nuk do të preferoja që të pjestojnë 5 rastet me 150. Do është thjesht kjo. Pse? Sepse këto 5 raste i përkasin një periudhe, pra këta janë infektuar mesatarisht para 2 javësh. Pra ka pasur shumë raste atëherë. Tashmën popullat ka shumë të tepër raste. Këto raste do të shkaktojnë disa vdekje tjera më vonë. Pra duhet një farë mënyrë të kemi një fazë të plot epidemike për të gjykuar letalitetin. Por në raport me eksperiencat e të tjerëve. Por në mënyrë të thjesht, mu më duket që jemi në nivel e Francës. Sa ka Franca më falni? Franca ka se gjysma e Italisë. Pra do të jetë tek 5% në terma të 5%, po është. Shumë, se në fillim u tha që ishte 2.5, dhe me midis 2 dhe 3. Në Kinë 2%, te 3%. 2% konsiderohet si një shifër e arsyeshme qoftë se marrin për bazë rastet e panjohura, rastet që shtrihen popullat, me shenja e tjera me radhë. Është tepër komplekse, me thënë vërtetën, por nga rastet e deklaruara, të cilat siç e thash pak më parë, varen nga shumë faktorë, dhe jo thjesht nga sjellja e smundjes popullat, me shifrat që kemi, jemi në këtë nivel. Ju thoni që do vazhdoj, do shkaktoj dëme, mund të shkaktoj... Tani, ju, kur them ju, specialistët, epidemiologët, po sidomos absolutisht epidemiologët, kur keni atë treguesin R0, që R0-ja, për cilën është shkalla infektueshmërisë së një epidemie, në rastin e virusit të stinës, që është diku te 1, ju thoni, kur është më pak se 1, pra një infektuar, infekton më pak se 1, virusi qarkullon, do të shuhet dhe nuk shtohet. Në rastin kur është me 1, ai shtohet ngadalë, po. Shtohet ngadalë sikurse është gripi stinor, por nuk kalon në epidemi, ndërsa kur është pastaj në rastin konkret, 1.6, 1.7, ai kalon në epidemi. 3 në momentet eksponenciale mund të jetë 3 në Shqipëri, disa kolegë mitë që po merreshin me këtë, thoshin që mund të ishte 2 në këtë fazë, mund të jetë 2.5 në këto ditët që po ndryshon. Por ndryshon shumë. Pra, nga Kina, ata kanë thënë 2.4, nga Italia në fazat fillestare ishte 3.1, por ama në Kinë ishte 3.8 në fazën e rritjes eksponenciale, me masat kanë ndryshuar dhe rëja. Në rast se këto që ne kemi, janë raste që i kemi importuar, se na erdhen nga Italia, masat që kemi marrë, sa mund ta kenë çuar infektueshmërinë, shkallën e infektueshmërisë. Pra, do me thënë, endri erdhi nga Italia e ka, po endri nuk del nga... Jo, unë e di që ju më kapni në ajër, po përpiqem ta them më thjesht për teleshikuesin që na ndjekin. Pra, unë erdha nga Italia, unë e kisha, është i thjetur, janë më asimptomatik, por ju nuk më lini mua të dal. Sa infektoj unë? Atëherë, pikërisht prandaj e përmenda këtë. Do të krahasojmë ato çka kemi në dorë. Është ende herët për të kalkuluar vlerën e rës, po siç u thash, disa kolegë mirë talentuar që punojnë me ekipin e Silva Binos institut, po fillojnë të bëjnë kalkulimet e para, që janë shumë paraprake.
Dhe shifra rreth 1.92 mundet jetë e vërtet, duke marrë parasysh gjithë të 3 javshin e tanishëm. Në Itali, në botimet e para, janë 2 botime që kanë filluar të bëjnë italianët, kanë deklaruar 3.1 për fazën e parë epidemike. Nga Kina, faza e arritjes eksponenciale ishte 3.8. Pra mundet të spekulojmë, ose të arsyetojmë, pse jo, që në Shqipëri jemi ullët, jemi mirë. Problemi është që virusi krijon një rezervuar në populatë. Sa do masat marrim ne, pra, në rasti më të mirë, ne do ta ulim me 75%, tregojnë modelet e publikimit të pare një jave angles, cilët thonë që masat drastike ulin 75%. Masat e natyrës parë që u morën në Europë, ose që filloi Shqipëria deri në datën 13, mund ta ulin vetëm me 20%. Prapë do bëte kolaps sistemi shëndetësor. Këto da ulin 75%. Përsëri ai do të qarkulloj për shembull në familje, në familje, kontaktet. Është shumë e vështirë ta shmangësh atë. Rreth i ngushtë. Mjediset e mbyllura. Pra po marrim situatën rrethet e modelit. Rrethet familjare se kontrollojmë dot, vetëm këshilla në televizor mund t'japim. Por imagjinoni 1, 2, 3 japin gjithë familjeve shumëzohen me 4 me një. Sa duhet shkojë vlera e rës? Pra infektueshmëria që ju t'i sugjeroni, kur them ju gjithë ekipi teknik që t'i sugjeroni vendimarrësve të zbusin masat. Pra thënë Shqip, kur do dalin njerëzit nga shtëpitë? Atëherë, ekzistojnë modele dhe për këtë, por në fakt nuk është kaq e thjeshtë. Ekziston dhe modeli i propozuar nga disa anglezë, nuk e di nëse qeveria angleze po e ndjek atë, po të paktën është në fazën e parë të ndjekjes kësaj këshille, nëse ata përdorin jo vlerën e rës. Do ta prek Anglin, po do prek Anglin, do prek Izraelin, se ministri jo vlerën e rës, po përdorin rastet në spitale, me thënë vërtetën. Dhe mund të futemi në atë modelin e karantinës, jo, e kanë qytet disa italianë. Pra, e frenojmë, e lëm pastaj pak qarkulloj që t'japim frymë ekonomisë etj. Por ky është një model, me thënë vërtetë, që nuk më pëlqen shumë ta diskutoj këtu në publik, sepse kam përshtypjen që mundet të parodizoj. Në Kinë, ata kur kanë ulur vlerën e rës me masat e para, nuk janë kënaqur me kaq. Vlera e rës ishte ulur nëse zgaboj deri në 1.8. Ata kanë marrë masa të tjera dhe kanë ndërtuar spitalet fushore. Që ju mbyllën tani. Dhe ata kanë shmangur edhe ta shtyqyturin qarkullim në familje. Për ata i kanë marrë gjithë rastet të dyshuara, të smura e tjerë, i kanë çuar në spitalin fushor dhe e kanë çuar vlerën e rës në 1.2, 1.1, ku diun se çfarë. Pra, a do kishte qenë kjo karantina që u folën fillim dhe s'u bë asnjë moment? Në një farë mënyre. Po të kishim karantinuar ne njerëzit. Të gjithë vendet, ju garantoj, në Europë kanë ndjekur të njëjtin proces. Shqipëria po ndjek të njëjtin model si vendet e tjera në Europë, sipas këshillave të OBSH-s. Të gjithë vendet e tjera kanë caktuar. Në Angli, në Londër kanë caktuar qendra të mëdha tregtare për t'i mbyllur dhe për t'i shtruar karantina të tilla. Dhe pastaj janë tërhequr nga kjo. Pra, kanë hecur hap mas hap, janë përpjekur të adaptohen me situatën, kanë menduar që ndoshta s'është shumë e përshtatshme. Pra ky lajm që thash unë tani është paraqitur nga një studiuse kineze në Harvard dhe duke thënë që kjo mund të ketë efekt. Secili vend ka marrë masa në funksion të kulturës, të specifikave social-ekonomike të vetat. Kina mund t'ja lejonte vetes të bënte atë që bëri, Korea atë që bëri, kurse Perëndimi mund ta thjeshtojmë kështu, janë përpjekur liderët perëndimor derisa e kanë qytet të arsyeshme balancën mes lirive individuale dhe ndërhyrjes fortë të shtetit. Unë kam edhe shumë pyetje nga këto që po më thoni, po të kalojmë në përre publicitare, kthehemi sërish nderuar teleshikues, jemi me epidemiologun Alban Ylli, qëndroni me ne, nuk ka mbaruar biseda, rikthehemi pas pak. Rikthehemi studiot nderuar teleshikues, jemi me epidemiologun Alban Ylli. Zoti Ylli, vazhdojmë bisedën atje ku e lam, po ju pyesja pra se çfarë do të ndodh pra vlera e rës, që është se sa persona, themi shqip, sa persona infekton një infektuar. Dhe me një infektuar në rastin e gripit infekton një me një. Epidemia në rastin e gripit sezonal 1 me 3, 1 me 4 mund shkojë. 1 me 4. Po, 1 me 6 mund shkojë gripi pandemik. 1 me 2. Gripi sezonal. Gripi sezonal rritet, formon një kurbë dhe bie. Domethënë nuk shkakton epidemi në termat
praktik të çështjes, por edhe ai transmetohet, rritet dhe bie. Por gjithsesi është e vogël. Dhe që të flasim me këto terma teknik, ti referohemi përvojës Kinës, përvojës Italisë, unë them gjejmë disa konkluzione. Në Shqipëri, duket se ende nuk e kemi rënë aq të lartë sa ta quajmë këtë punë mbyllur, pra reja do të vazhdoj të rritet edhe për pak kohë, me shumë gjas për një muaj, për të ndjekur sjelljen e vet të modelit kinez ose të modelit europian që ngelet për të parë akoma, që ende se kemi parë. Por është e rëndësishme të hapet debati në publik se çfarë do të ndodh me masat. Të gjithë liderët botëror po thonë që do t'i përshtasim ato. Presidenti Trump, më fal të ndërpres, tha, po t'ishte për mjekë, tha, duhet ishim gjithë në shtëpi. Do ta hap Amerikën, tha, shumë shpejt. Ky ishte një moment. Një detaj tjetër ishte, Britania Madhe u tërhoq, tha imuniteti tufës dhe e kisha lënë për t'ju pyetur për imunitetin e tufës. Por një gjë të ngjashme është video e ministrit të mbrojtjes të Izraelit, i cili thot të izolojmë personat, dhe këtu po i pyes si specialist, të izolojmë personat vulnerabël, gjyshin gjyshet, ata që janë më të prekur, do të ndahemi ne me ta, tha përgjithmonë, jo. Por kur virusit kap 67% dhe t'jetë krijuar imuniteti i tufës, atëherë ata mund të dalin. Tani, mund të ma përktheni nëse... është një model në letër, është një model interesant në letër, por nuk e di nëse është i mundshëm realisht. Ka shumë modele në letër që janë diskutuar, problemi është sa të zbatueshëm realisht. Pra, modeli, nuk prit që gjëja diçka tjetër nga ky Izraelit, ka dhe një model, kanë modele origjinal Izraeli, edhe për çështjen e qenëve rrugaç me Palestinën. Kanë thonë një herë për shembull një ministër e ka thënë. Nuk kemi sigurt nëse është i njëjti ministër që e ka thënë këtë. Ju mbani qend femra në alinin meshkujt për shembull dhe t'jeni sigurt që ata s'do shtohen. Pra mundet, nuk e di në këtë rast, po bëj një koment pak me humor, mundet zotëria ta ketë thënë këtë sens. S'jam i sigurt nëse kjo do ishte e mundshme në Shqipëri. Nuk jam i sigurt. Pra jetojmë në një vend ku ende lidhjet sociale janë të forta, ku ne kujdesemi ende për të moshuarit tanë. Pra nuk jemi në një model kanadez apo amerikan ku është sukses kur i riu ikën nga shtëpia dhe është dështim kur i riu rin në shtëpi. Në Itali, një nga arsyet që është nxjerrë, përveç moshës lartë të personave të prekur, pra jetëgjatësisë së madhe të italianëve, janë edhe lidhjet sociale. Fakti që të rinjt ose deri në moshë 30 kusur apo 40 vjeç jetojnë me mamin me babin, ose jetojnë bashkarisht, ose kanë këto lidhjet e forta, pra komportimi i shoqërisë, me sa kam lexuar, ma konfirmoni ju si specialist, është parë si një nga arsyet e përhapjes madhe në Itali. Është në literaturë, ende nuk mund ta quaj shkencor, por është një hipotezë interesante me bazë sociologjike. Dhe ne kësaj duhet i ruhemi për specifik në Shqipërisë? Unë e tham pak më parë, çështja e përhapjes në familje, me siguri e po ndodh dhe nuk po e shmangim dot, por që të kthehemi ke thelbi i pyetjes tuaj, pra liderët botëror janë duke menduar se çfarë do të bëjnë. OBSH-ja po thotë shumë mirë që më merren këto masa, por të fitojmë kohën dhe ta përdorim atë në mënyrën më të mirë të mundshme, pra një farë mënyrë të përgatitemi për atë çka vjen pas, sepse masat s'mund t'i mbajmë dot pafund. Nuk mund t'i mbajmë dot në këto përmasa është e vështirë të mbahet shoqëria dhe vendi. Dhe këshillat, cilën unë personalisht po e besoj, tashmë është që nga ky moment i izolimit total social, të përgatitemi më mirë dhe të kalojmë një moment të dytë ku ne të jemi më proaktiv, më agresiv kundër virusit, mos presim që ai të na sulmojë dhe në një farë mënyrë ne mbajmë thjesht distancimin social, por të fillojmë të hapim gradualisht shoqërinë dhe ekonominë, duke u marrë me personat, vetëm me personat me risk të lartë, pra i gjurmimi që u përmend hetimi bëhet më intensiv, të rritet në nivel më të lartë, të arrijmë shifra shumë të lartë, nga 50%, 60%, të çojmë 90%, dhe të gjithë personat e identifikuar të izolojmë. Pra një farë mënyre të jemi më kirurgjikal, më klinik, më specifik. A do të kërkonte kjo i nderuar më shumë teste? Kjo do të kërkonte edhe më shumë teste. Në listën e rasteve kam, për shembull, për teleshikuesit. Ditën e parë, në 9 mars, kur u njoftua rasti i parë, i cili është infektuar në 8, kemi 14 teste. Ditën e dytë, 114 teste. Ditën e tretë, 43. Ditën e katër, 145, 159. Dhe pastaj shohim numrin e testeve që është 48, 27, 60, 30 dhe vetëm datë 25 mars kemi 111 teste dhe 24, 74, pra kemi një rritje të teste. Dy anë. E para, unë përgjithsisht nuk i lexoj ashtu, unë i lexoj sa pozitiv ka mes testeve të kryera
Dhe në Shqipëri, deri para pak ditësh, ka pasur rreth 8-9% pozitiv mes testeve të kryera. Tashme kemi kaluar pak 10%, do të jemi 12%, pra mjafton pjesëtosh shifrat e deklaruara në publik 900, 150, pra jemi mbi 10. Pra po të bëni më shumë teste, nuk është se do të ndryshonte se sa përqind pozitiv. Jo, në Itali, dhe në Francë, dhe në Spanjë, në Gjermani pak më tepër, me thënë të vërtetën, nuk kanë kryer më shumë sa 8%, ose si thua, nuk kanë kryer më shumë teste se sa të ofronin një pozitivitet më shumë sa 8%, ose më pak sa 8%. Në Korenë e Jugut kanë kryer më shumë teste, por kanë gjetur 0.8% pozitiv. Pra, numri i testeve të kryera mes popullatës është më i madh, numri pozitive më i vogël. Ne në Shqipëri e kemi bërë mirë këtë deri këto ditë. Sfida po rritet para sistemit tonë. Pra, sfida po rritet. Dhe për më tepër, po shtrohen edhe dilemat ca natyre. Do të mbajmë masat e izolimit social, ndërkohë që do të përgatitemi për masa më afatgjata. Kështu që do jetë nevojshme teste, do jetë nevojshëm hetimi epidemiologjik më intensiv, do rriten raste, do ketë më shumë nevojë për njerëz në terren, janë burimet kufizuar në shtetin publik Shqipëri, por edhe teste. Ka i stok të arsyeshëm Shqipëria, por asnjë vend nuk ka aq sa duhet në këtë moment. Sa kemi neve? Unë nuk e di këtë, unë besoj që ka i stok të arsyeshëm deri në këtë moment. Sfidat janë më të mëdha për të ardhmen. Pra do duhet menduar, siç po mendojnë kinezët sot për Mund bëheshin teste me CT scan, me imazheri? Unë them që është shumë e shtrenjtë, domethënë për sa është çështje kosto thoni juve. Po është Se ma ka është një mënyrë tjetër. Dikush tjetër më ka thënë që mund të bëhet edhe kjo, dhe në spitalin universitar të Strasburgut kanë filluar ta bëjnë. Po të cilë do ta bësh? Do ta bësh këtë smurë të personat me shenja. Do ta bësh të personat me shenja. Po dhe nga pikpamja klinike, dhe nga pikpamja klinike ka vlerë, padyshim që është i dobishëm i rëndësishëm. Testi laboratorik ka rëndësi serologjike, do të thosha epidemiologjike, rreth parë për popullatën, për të kuptuar ku janë rastet dhe çfarë duhet bëjmë me to, ka vlerë edhe klinike. Për klinicistët padyshim që ka shumë rëndësi skani për të parë mushkrit, ku është rreziku. Pra nuk është detektues. Po, është më shumë klinike. Personi që ka thonë do ta ketë pas fjalën për ta përdorur si një metodë masive të diagnozës, po jo për testimin popullat. Edhe për testet, këshilla është teste ke dyshuarit, teste ke kontaktet dhe jo testim masiv. Kush këshilla kush? Se po i referohen njerëz të ndryshëm OBSH se cilat thonë teste. Ka partizan kësaj. Pam Shtetet Bashkuara të Amerikës që filluan të bënin teste në parkime supermarketesh dhe pastaj u frenuan dhe po thonë teste vetëm për ata që kanë shenja. Ka partizan kësaj. Në Europë, në Shqipëri, nuk jam i sigurt në OBSH. OBSH-ja është duke artikuluar me shumë kujdes mesazhin e saj dhe duke thënë hetim teste. Pra atë test e ka përkthyer tashmë në hetim test. Dhe është përpjekur të shpjegojë edhe këtë. Në Amerikë janë bërë pak, në Afrikë janë bërë shumë pak, në vende të tjera janë bërë shumë pak. Testimi është i rëndësishëm. Mesazhi është testimi është i rëndësishëm, por i pashoqëruar me hetim epidemiologjik, në opinionin tim, po besoj edhe të shumë tjerëve do të ishte i pavlefshëm. E ka provuar dhe Italia, ka bërë testim tapet, nuk ka prodhuar në gjë të madhe me këtë, ndërkohë që nuk ka prodhuar edhe me presim në spital, të rinë në spital vetëm dhe testojnë vetëm pozitive që nga vinë në spital. Edhe kjo nuk ka dhënë rezultat, një farë mënyrë. Dhe modelin jemi akoma në dinamik. A kemi shkuar ne, më falë t'ju në pres, në këtë marshkas nga kjo që ju më thatë, në disa raste në këtë që ka bërë Italia, kam parasysh të minimalisht 2 raste që kanë qenë tek shefqet ndroqit, të sanatoriumi, dhe vetëm kur janë përkeqësuar, u është bërë testi dhe kanë dalë pozitiv. Kur kemi një të sëmurë, po i pyes tani si mjek, i cili ka probleme pulmonare, a nuk duhet që i rikthejmë dhe njëra asaj që ju thash intervistës me ministren e jashtme të Koreas së Jugut që dhëm BBC-s që thoshte ne nga testet që bëm, përveç aplikacionit unit që përdorëm e tjera me dhënat që i morëm nga bankat, se është një sistem që ata e kishin kollaj ta bënin, neve e bëm për të ofruar në një kohë më të shpejt një shërbim më cilësor personave të prekur, pavarësisht se ju më thatë që raporti i teste me raste pozitive ishte 0,98%. Dhe më dhenë më pak se shumë i ullët, shumë të më i ullët. Ku ke dyshime, por... Atere, unë s'po them që ne të bëjmë teste si Korea Jugut, por këtyre personave të cilët kanë rezultuar vetëm pas janë përkesuar, do t'ishte udhës të ishim bërë teste? Nuk e di rasti konkret. Unë di që në spitale testimi ka qenë intensiv. Dikush biles mes kolegëve kanë konsideruar dhe tepruar.
Pra kudo ku ka dyshime në spitale, kudo ku ka dyshime mes mjekëve dhe infermierëve, janë bërë teste. Dhe kemi arritur një pozitivitet të këtyre natyrave, 1% e tjera. Aktualisht në Shqipëri janë duke u bërë teste sipas modelit të hetimit epidemiologjik. Them që e ardhmja e afërt do vendosi një sfidë para shtetit publik shqiptar lidhur me këtë çështje. Dhe ndoshta Shqipëria do të fillojë të adaptohet, ndër vendet e para në Europë, në këtë linjë. Në momentin që hapet shoqëria, ku do t'i gjeni njerëzit, sepse thatë jeni me burimet kufizuara njerëzore. Kjo është një pyetje shumë e mirë. Faleminderit për komplimentin. Pse e bën kin? Mesazhi ishte ata hodhën gjithçka, pra u mobilizoi gjithë shoqëria, apo mobilizohet gjithë shoqëria shqiptare këtu? Unë besoj që po. Edhe këtu shëndetësia do të fillojë ndihmohet nga të tjerë. Pra ne duhet të fillojmë në drejtoritë e shtetit publik që jemi qenë dikur apo njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, të fillojmë të bashkëpunojmë me bashkitë, me seksionet e arsimit, të marrim persona të tjerë, t'i trajnojmë vullnetarët, mjekët e rinj që t'i trajnojmë, t'i japim standardet, protokollet dhe gradualisht t'i përfshijmë ata në këtë skem, në këtë strategji. Pra ju do të bëni atë që bënte urgjenca kombëtare me personelin e saj, po që se kishte mjek dhe infermier, të cilët merrnin dhe pastaj në bazë të modeleve të gatshme bënin triazhin që thatë ju. Jo. Ajo çka bën urgjenca kombëtare është e lidhur me punën e epidemiologëve. Ata gjithë rastet dyshuara i çojnë ke epidemiologët. Unë po them që me shtimin e rasteve do të shtohen kontaktet. Pra, kemi 150 raste, kemi 30 raste në ditë, mund të kemi 100 raste në ditë. Këto 100 raste do të kenë 10 kontakt, do të kenë 1000 persona. Pra do të duhen shumë njerëz për të hetuar dhe për të mbajtur të izoluar gjithë rastet. Në sensin, mos mbajmë gjithë shoqërinë të izoluar nesër kur të hapemi, mos bëjmë atë karantinën jo, propozuar ndonjëherë me shaka, ndonjëherë me të vërtet, por ta zëvendësojmë humbjen e shtetërrethimit, hollimin e shtetërrethimit, zvoglimin e tij me ndërhyrje të tilla masive, por kapilare, klinike, kirurgjikale. Ky mendim që sapo më thatë, është personal apo gjën? Jo, nuk është personal, Gjen mbështetje në komitetin teknik. Patjetër, jo. Në task force. E diskutojmë, edhe sot kemi diskutuar me kolegët, duhet më shumë hetim, është duke u bërë, thash, e fillova bisedën sot që makineria e ndërtuar para pandemisë në Shqipëri ka filluar të funksionojë si sahat. Pra kudo në gjithë rrethet funksionojnë si sahat, kolegët janë duke punuar në terren, në laborator, në zyra, me telefon e gjitha, por volumi po rritet. Pra të gjithë jemi të ndërgjegjshëm që do ketë nevojë për më shumë burime në hetim. Një pyetje, mos humbas fillin e kisha qenë në fillim. Ka një shpjegim, ju nuk jeni klinicist, dhe ndoshta pyetja mund të vlente për një klinicist, po jeni epidemiolog, ju sigurisht unë jam mjek ju thelloni, po. Në rastin e kemi shtën pra që viktimat, flasim pak për viktimat, kanë qenë mosh relativisht e rritur e tjera. Në Shqipëri shohim që nuk janë detyrimisht moshe madhe. E para dhe dyta, metodologjia e shënuarit. Për shembull, zoti Tritan Kalo në këtë studio përpara disa ditësh më tha për një nga viktimat që kishte probleme të rënduara. U shënua, tha Covid, tha po mund mos ishte Covid. Është një debat i kësaj natyre. Ka pasur dhe në Itali, më tepër e them për të rishikuar se ju e dini, kur kanë dalë shifrat, çdo i vdekur në spitalet e Covidit shënon Covid, por vetëm 12% ishin realisht nga Covidi. Kishin sëmundjet avancuara e të tjera. Ende nuk ka një publikim për këtë. Janë të gjitha ose raporte nga profesionist, kanë dhe ata metodat e tyre të publikimit brenda ditës, pa peer review, pra pa verifikim nga kolegët, ku jepen disa fakte në të nxehtë, diskutime, krahasime të thjeshta, të pa kontrolluara si duhet. Dhe ka një teori të tillë, që përveç moshës mesatare më të lartë ke italianët, mundet të jetë edhe një formë raportimi nga rajonet, e pa kontrolluar nga qendra, e cila nuk përkon plotësisht. Në fakt, ende nuk ka një përkufizim të plot, sakt, vdekjes nga Covidi. Pra vendet po përdorin, po e quajmë përkufizime dinamike operative. Ka edhe spekulime që në Gjermani janë më rigoroz në vendosjen e shkakut vdekjes nga Covidi, dhe vetëm kur ka pneumoni nga Covidi, kur vdes nga zemra një person me virusin, ndoshta ata nuk e regjistrojnë. Por e theksoj një, janë raporte që argumentojnë. Jemi në fazat e para në Shqipëri, ende shumë pak, nuk më duket se ka një dallim substancial. Në moshë mesatare në moshës? Në moshë mesatare, pak më e re, është pak më e re. Pa dyshim është më e re se në Itali, mund të jetë pak më e re se në Kinë. Ende shpejt, do të një kampion pak më i madh. A duhet kampion më i madh për
Po besoj, janë vetëm 100. Ju pyes se ndoshta kjo, nuk e di, ma konfirmoni apo jo, kjo, kur të kemi shifër më të plot, mbasi të mbaroj ndoshta pjesa më e madhe, do t'ju ndihmonte ju si SHP Instituti Shëndetit Publik për të bërë një reflektim, një raport, një gjë, se çfarë mund të përmirësohet në Shqipëri. Pra, ku di unë, cilësia e jetës, cilësia e ushqimit, obeziteti, problemet kardiovaskulare, për gjërë, apo kampioni do jetë shumë i vogël. Jo, t'jeni sigurt që kampioni do t'jeti i madh. Do ketë në Shqipëri pak mira rastet konfirmuar, por në popullat do ketë shumë tepër, t'jeni sigurt për këtë. Do ketë mira raste në Shqipëri të konfirmuar? Pak mira. Pak mira, do ta kapim. Unë më thënë që mund t'jenë dhe 1.000, 2.000. Mund të shkojmë 2.000 raste të konfirmuara deri në maj. Po, nuk e di, por ka sens ta themi këtë, me që jemi kaq afër Italisë. Po mirë, me këtë raport, vetëm një sekond, me këtë raport të infektuar që të shposhërohen, do ketë nevojë për COVID-2 në spitalin Shefqet Ndroqi apo do arrit? Do ketë nevojë. Domethënë, nuk është thjesht skenar në letër. Po Shefqet Ndroqi ka pasur nevojë edhe në 2009 kur ishte pandemia e gripit derit. Shumë raste u shtruan atje, pati 15 vdekje. Pra nuk është se kanë kaluar dhe pandemi tjera pa rrezik. Shefqet Ndroqi patjetër, po spitali numër 2 i QSUT-s? Unë kam pasur shifrat që kanë dhënë 120, njëri 120 Unë besoj që do tjetri. ketë nevojë për të vendosur në dispozicion gjithë kapacitetet që ka Tirana dhe me gjas edhe kapacitetet tjera në disa spitale rajonale të Shqipërisë. Deri në maj do vendosen, do shposhojnë. Unë besoj që po, të shpresojmë që ritmi nuk do të jetë intensiv, por do të japi mundësi shëndetësisë në një farë mënyre të bëjë veprime të tilla siç po ndodhet në vendet e tjera, vendosis nga një spital ke spitali tjetër, raste të shërohen me ritme po aq shpejt sa ata që infektohen dhe në një farë mënyre të ketë mundësi shëndetësia të bëjë atë çka ka në dorë. Atëherë me 1.200 të konfirmuar, që ju thoni që ne do ta kapim brenda këtij sezoni, pra pa ardhur sezoni tjetër. Çfarë të dhënash mund të nxirrni juve si SHP, se këtu ju janë ndërpreva. Atëherë e filluam me skenar të natyre, por mund të shkojmë tek ndërtimi i strategjive të emergjencës, por ju përmendët edhe historitë sjelljes, që tani kanë filluar dalin komente, që kanë nevojë të lëmohen në kërkimin shkencor, lidhur me masat parandaluese dhe uljen e riskut para se të prekesh nga një virus i tillë vrastar. Me gjas besohet që meshkujt janë më të rrezikuar se femrat dhe për arsye se pinë duhan. Dhe ta dinë meshkujt këtë, që janë do të jetë rreth 20% risku më i lartë tek meshkujt, edhe për arsye të faktit thjesht që ata pinë duhan dhe asgjë më tepër se kaq. Dikush thotë pa është duanpirja një smundje shtesë kronike, duanpirja është e rrezikshme, duanpirja është e rëndësishme. Edhe faktor tjerë, padyshim smundjet e zemrës, jo unë nuk pi duan. Sjeni sa ta amigët që thoni mos pini dhe për. Jo, fatmirësisht, kanë vese të tjera për jo këtë. Okej. Pse Europa është vatra kryesore e sëmundjes? I rikthem një argumenti që u lash për gjysmë. Sot është bërë vatra kryesore. Për shkak të sjelljes, për shkak të asaj frikës së strucit, ku politikanët fillimisht e filluan nuk morën shembullin e Kinës, u futën kokën si struci, lanë, për shembull, vazhdonte kryeministri Jone, ka thënë për ta cituar, deri përpara një jave tha shkonin nga 100.000 veta në Santiago Bernabeu, tha spanjollët, dhe shihnin se ç'po i gjen. Të presim se ç'do të ndodhin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jam kureshtar, bëj dallim mes perëndimit evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra nuk duhet të kishte arsye për një dallim të rëndësishëm mes dy sistemeve sociale dhe shëndetësore, sepse ritmet e qarkullimit mallrave të njerëzve me Kinën janë ngjashme. Por thelbi i arsyes sepse pas Kinës filloi Europa dhe Amerika po e ndjek është qarkullimi i njerëzve. Thelbi është qarkullimi i njerëzve. Bota është e hapur, është globale, fillon problemi këtu. Unë e thash dhe dje, nëse do të kishte ndodhur 50 vite më para, kjo punë mundet ishte mbyllur në Kinë. Dhe ndoshta mos kishim qenë gjendje ta përjetonim. Mund vinte këtë, do kishte shanse të kalonte edhe këtë, por mundet ishte mbyllur atje. Qarkullimi i shpejt brenda 10 javë jemi në një pandemi, është i paimagjinueshëm. Për SARS-in nuk është shpikur vaksinë. Ishin afër, ishte pothuajse aty, por u mbyll epidemia përpara se sa. Edhe për MERS-in për këtë arsye. Po. Ishin fatluar me SARS e me MERS-in sepse smundja transmetoi nga personat simptomatik.
asimptomatikët nuk luanin në një rol dhe është më e thjeshtë. Personi smur mbyllë. Ju po thoni që motivimi kësaj radhe do t'i bëjt të shkojnë, domethënë nuk janë pasigurit shkencore, mjekësore, ato që nuk prodhuan vaksinë për ato dy raste, po ishte thjesht mungesa motivimit, dhe në rastin konkret motivimi më i fortë. Besoj se kjo ka qenë. Tashmë sërish është e mundur, prodhohet vaksina, shumë laborator janë afër saj, po do kërkoj kohën e vet. Është e vështirë para një viti që të kemi vaksinë. Më shumë do ta bëj punën imuniteti i masës sa vaksina vet. Vaksina do të jetë pastaj si vaksina e gripit sezonal. Pra qarkullimi i egër do të luajë rolin e vet krahasuar me atë që ne quajmë imuniteti induktuar nga vetë ne. Shumë faleminderit, më shumë më tepër informacion se shprisja seriozisht dhe sinqerisht zoti Alban Ylli. Atëherë ju na thatë që ne do të shkojmë deri në 1000-1200 raste të konfirmuara, kjo do të marrë deri nga muaj maj, por janë tavolin masa për ta zbutur gjendjen e izolimit total dhe kjo mbetet pastaj në dorë të vendimmarrësve. Në gjithsesi nga maj, po ju keni fëmijë, unë kam fëmijë. Do shkojnë në shkollë datë 3 apo jo? Kjo është një temë tjetër e gjerë, kërkoj emision tjetër. E mbyllim këtu. Shumë faleminderit. Nderuar teleshikues, duke falenderuar zotin Alban Ylli, do të kalojmë një ndërprerje publicitare dhe më pas do të jeni me Gerdi Çarçani. Faleminderit për vëmendjen tuaj.